Problemi vetëm ishte që a ishte të stëmuar në dhomë. Ndjeni vetën se në shtëmintuaj, pra ka që që kumë rajtë. E, po këto unë qaj qapët, ku mund të ndrojë unë? A, atere, ti i heqë ato, i palos, ke një kosh. Ajde ta tregoj lavanderin ku është? Në skleta, e zemër, po këtu nuk e ardhur në palmat e Majorka, dhe do punosh nga pakër. Jo, jo, thjesht nga që nuk e di se ku janë gjërat, nuk po them atë. Jo, jo, asnjë nuk po them atë që ti po mendon. Po pra, thjesht nga që nuk e di se ku janë. Ti duhet ta ndjesh këtë që në fillim. O, tha e çikleta do të këtë ma po në të gjonë. Në gjithë. Jo, ajo është e mirë, e duam, të gjithë e duam. Zemër, ajde të tregoj ato se unë do dalë. Do t'i ndrosh ato se këtu ka pjetur të tjerë, do t'ndimoj dhe unë, po ajde të tregoj njërë ato kujatë. Erdi profesor i ri. Erdi profesor i ri tani. Suke, suke. I ri në moshe kisha gazë. Ta dish? A ju i ri suke. Që ta dish? Pa. Ti si Roza është tjetër, Roza është tjetër gjë, por që një informacion duhet ta kesh shumë të. Më iri se gazi nuk e erë, se gazi është më iri nga gjithë në këtu, I swear. Që gazi dhe Juli... Ta korrigjoj qikë, se që si më e rënë tokë, po si më e rënë tokë. Gazi që ajë këdo, por ju mua, Juli që ajë këdo. Shushë, ta kesh mi me gazi dhe me Juli dhe ta kesh mi. Do kalujem nga ty, e? Po... Në fakt nuk bëjë po... Po pra, po e bërë, e fashtu, e fashtu. O, zëti ma... Po, Albe, gjithë e krevatë? Se? Mreku? Po, bravo. Po, të ndajmë shumë lafë më lafë me gjithë në një një tjetë në koshë më në. E, tani, është të debë. A të do të gjështi, mbi krevatin të. Pasi ti e palos, pasi ti, që është në mëgjesë? Po. Për gjumë, është ikën pi kafe, nuk të të njëri asë i gjë. Meri do jetë akoma në gjumë në ato momente. Ti që është për e për zdisë, merin pi kafe, banë që dush, për zikon. Do një jeshil, qurave na. Pra, pra. Dhe, bënë dush gjonat e tua rutina ditës, gjithë shka në bëmbi krevatë të një që jemi shumë. Zëmër, si të kam të dëmbarë? Nuk kam më gjyra ta për darë. Po, thashtë të kam i mërë, kësa i bukur ishte. Tu vasë e bëhet ka kohonë. Po të ishte e numër më i mërë. Këto janë tu, që të ndroni të gjithë në ndroni vetë, qërëca. Po, okej, perfect. Hami. Keni këllëf, keni zarf për të vendosur jorganin, keni dhe përqaf normal për t'ja vënd dysheku t'sipër dhe për t'bër një gjumë të qetë. Por, natën nuk ka kur të flej shumica banorve, përshumë unë kanë dje kanë vjetur unë jam e njëri gjusë gjumë, se nuk mund t'i prishje haren njerëzve që ishin mbledhur. Lider, keni drinin, për gjdo ankes, do t'i thoni drinit. Drini nuk është më drini që jo njihni nga ekrani, por është drini Big Brother, po ju avri kujtojnë. Një ndryshim të votës, kanë. Me një ndryshim. Po valigjët ti marim. Dimoj e dhe bardin se është djallë. Valigjët, po të gjitha atje. Ti marim atje, për jasë e kam shumë, të ashtë talio e një këtu, për ndaj. Ti merë sot, vetëm roba dhe gjumit, nesër në mëgjes me të rezit i sistemon shdo gjëtaren. Bashë maruam, miru pakëshëm. Gratje.